Haideți să dea în hapurecă. Si e parte? Asta e geta. Si e? Nu e parte. Ulu. Cu dulu. Bărăm tu. Ulu cu duș. Ce-a dat pentru tine? Ce-a dat pentru tine? Ce-a dat? Ce-a dat un aici? Ce-a găbăr? Aici o zi. Te? Se calove, ce-a bună. Mira, rahat. Să vorbim că e serios. Da. Serios. Cui e în studio? Eu t-am de ei. Ah, ok. Azi vei eu. Păi unde e? Să zice de lupta. Uite, ok. Ce-a zis eu? E mir. Și-o mir. Bonjour. Bonjour. Ce n-a zis-o? Aici, zis eu. De ce n-a zis-o? Aici. Ce e bără? Zis eu. Să-mi duc ești mai mărzită. Mărzită? Edhe jam, edhe nuk jam. Për qërë jam? Nuk e dija së vetë. Për ti jam mërzita? Mi mua? Shumë. Se? Më thuaj. Jam. Nuk... E kam mendu dhe vetë se qa do të them kur takoj, po nuk e dijem. Shprehu, shlira. Do përgjigja më sakt. Në gjdo pitje. Nuk e di qa me thënë në burë. Po thuj ato që a kina mendi, jo thuj, ndo përgjigja. Po se di se ka ndodhë shumë gjera këto dita, kuptan? Me tëmë të kona edhe të ty? Të ty, të mu jo. Sa biles nuk kam dash mas për cjetë për takim. E di. Me thuj, ndo përgjigja në sakë, në gjitho pëjtja. Edhe po flasë, po nuk e di qa me thënë se janë sa gjëra që nuk kanë ndodhur në televizion dhe njërzit nuk i kanë parë. Edhe se si duket. Më thuj, po. Qa të pëngon, qa të mëndon? Së po përqe loja që po bënë. Me ka? Me ti? Po. Së da loja? Loja. Nuk bëj loja. Kur kishim gjirimin të shtunë, po? Filove duke lujtë prap me Agnesën. Nësë ti pëse kini ka që rejtje me zveti? Ska lidhe u rejtja. Ko? Ska lidhe u rejtja, jo nuk ka. Pëse du të pëndosht ti që unë u rej një person prej teje? Po nuk i di, unë së kam qef me kërkron me pas skeqe, këpëtan? Po si ka mundësi, po i di unë. Po si ka mundësi unë i bëra blok të telefoni jote dhe ti thema dhe telefonin vete dhe tha na u kriboj se ma nuk m'intereson. Okej. Po, edhe ditën kur ne imi zëmë bashkë në darkët, të nesërmën ti e kesh blokuar dhe ke folë tër ditën ma të në kamerë. Në kamerë, në kamerë, s'kam folë në kamerë. Ke folë. Nuk për disha që kam folë në kamerë. Okej, ke folë me mesajë, hajtë. Po, me mesajë, po, e planojë në kam shkrujtë. Kur ishim për darë bashkë, të mëra telefonin, për letëzorë mesajë, ti s'ma dhe telefonin. Po me mesajë s'kam shkrujt dishka që... Po pëse s'ma dhe telefonin që ti letëzoja? Dishka tjetër, a i mirë që a banku i e... Pëse i tha Agnesës, kur ishim duke pirë kafe, që të dua. Të dua? Po. Po në nuk mui me dash një person ka të shpejt. Edhe mu kishë bo piti edhe për ti, në është e kisha thonë po, shem, po da mu nuk mui me dash një person ka të shpejt. E këpton? Me fjallë mund t'i thosh gjitha kuj të dua ma... Po, me është bërë si buk me djath. Rezik t'jas nuk e kupton farë fjallën të dua. E ku...
kuptoj se gjithë kemi. Kupton, na pse ke dashnë? Gjithë jena gon dashurum. Ke dash. Besoj që e kuptoj edhe unë fjalën të duash edhe. Ke dashnë herë ti? Unë. Po, unë shumë kam dashur, po s'm kam dashur. Ke dashur? Po. Kur dashuroj, dashuroj. Po dashuria nuk funksionon, kështu dashuria funksionon nga dy palët. Nga çfarë palët? Nga dy palët. Po, ashtu është. E thonë jemi në lidhje, unë të dua ty, ti më do mua dhe çu dashuri. Do ti më do mua? Jo, nuk të dua. Në rregull. Do i kështë aknesa të ne? Nuk do i kja skundë, ne. Nuk do i kja skundë, dhe ti më ka bërë përshtipje, më ka pengu. Kur ta ka bërë valon i pyqen, a deklarosh vetëm për pardin. Ti ishi duke menduar, sa që dhe gjumit të zëri. Pse mendove kështë shumë? Për diri sa une jem deklaru për ty shambull, pa u mendu fara hiq. Se nuk kam besim të ty. Nuk e besim të unë. Hiq. Po kur të bëri valoni pyetjen për deklarim, edhe unë aty s'kisha. Se po shifja reagimet e tua të Agnesës. Po unë megjithë do të shikoj, nuk kam. Ta kam thënë, po normale. Po si ka mundësi ti ditë që dole me mua nuk përshikoheshe me njëri, nuk të interesonte për njëri, fara asnjë gjë. Kupton edhe ke qenë ti, biles unë, që jam distancuar edhe nga Greku që ke thënë që jo mos e shif, lëre mos i fol, lëre kshu, lëre ashtu se nuk kam dashur me të mërzit ty. Okej. Okay. A kupton me të bëj xhelose atë të respektova? Unë jam xhelos. Edhe të respektova. I bëra blok, pastaj kur ndodhi një debat i vogël me neve ndarkët, hop e vrap zhbllokova ato, hop me vrap duke fol me atë. Po me gjithë do flas, unë nuk dua mos me pas në kontakt me asnjë. Të më thoj që ditën e parë pra. Çish? Të më thoj që ditën e parë. Po pse shembull mos me pas në kontakt me një person? Të kesh kontakt me burr. Po ndahet kontakti. Po pse ndahet? Po si më burr kur e diun që mua i person ka qef, edhe ti shkruan atit robit. Kur e diun që Greku ka qef edhe ti shkruaj Grekut. Ndahet kontakte. Që njerëzit i soja. E thënë pas ta që ka fajn kria. Po dhe mund plotë në toje ki fajn ti. Mhm. Kënej të thënë ti. Normal se ti ndikojsh vetëm nga komentet i njerëzve. Jo, nuk ndikojsh. Po ndikojsh. Po nuk ndikojsh më kri. Nuk ndikojsh. Se mund ndikojsh prej komentet? Po unë kam të rjetën ti me mërbur që më shajnë gjithë njerëzit. Po në, më vendojnë më ullë dhe nuk më interesan. Po s'mu më interesan. Kur? Kur ka fillu? Qysh më të? Mërëm darkët. Hmm? Bram darkët? Jo. Nuk e ti, qa ke ti, qa ka Agnesa. Nuk e di. Nuk e di si mja lidhë krytë kësaj pune. A u pëse, shumë vështira po? Për mua po. Shë vështirë? Pëse nuk vështë dërë magnese? Të Agnesa... Se kam atë besimi ose që me thonën... Atë sigurin për mi besu shumë. Mhm, asu nuk e kam të ty. Okej, okay, dhe në rejdo. Okej. Okay. Ti të unë, jo asu... Me që pas ke shumë vështirë, vazhdo. Se kam atë sigurin të Agnesa që mi besu ose me pas kontakt ose është... Me vazhdu vesh me ato me folë ose me dajnë takime ose nuk e di. Të që më duhet ko. Të duhet ko? Për të menduar për Agnesën? Jo për të menduar. Mm-hmm. Sa është për të menduar. Mm-hmm. E di se e gjelot se pak, apo? Jo, s'po të marrë vesh fjellë të tue që apo thua. A për djelë unë jom e kom krytë shumë në ngarkume, këta. Nga njëra ati, nga njëra Agnesa. E ti si është puna o bardhë? Si është puna. Unë kam shumë probleme vetë me vetën time. Për? Gjërat që ka ndodhë vetë. Shumë stresës, shumë ku ta di unë. Dhe unë nuk kam nevojnë për një person që... Qëfar personë? Hmm? Të më rinë kratë me thënë kotë. Apo të luaj me mua, apo nuk e ti. Po qanë? Ma e vdorën? Ma e vdorën? Nuk dua. E vetëm e gjë që u deklarova për ty, ishte vetëm që ti jepja shpresë vetes për të njofër me i ropë. Më ti nuk je deklarova kri. Dhe sekonda. Se pak të lunë e di se që a bëhë dhe jam e vendosur se ty 1 milion herë. I dhash të me thëmë vetëm që... Ndo shta mos të humbja ty, a kupton. Po kuptova këto dy ditë,
nuk e vlen. Se një debat i vogël që ka ndodhur bashk, ti ke hequr direkt dorë nga unë edhe ngjitur te personi tjetër. Edhe unë nuk kam besim se di që nëse do zihemi bashk për një gjë ose do ta marr me frikë do them, jo nuk e bëj dot ose do ndryshoj për dikë që nuk dua ta bëj kur. Si do ja bëj? Nuk e di. Ti nuk e di, më thua që do bëjmë. Mësë më thuaj mua që do bëjmë. Mësë prit nga unë. Mësë kam nevoj për një mashkull që të presi nga unë dhe një mashkull që mësë të më mësoj mua, apo mësë të më flasë, apo këta di unë. A kupton? Nuk kam nevoj që mashkull të më thotë, e që am thua, e këshu, hashtu, a kupton? Tua që këshu do bëhet, kjo më pëlqen, kjo së më pëlqen e tjere tjere. Pëlqen më burë meshku që janë vendosur. Po nuk jemi vendosur. Ti e nuk e di atës vetë në duke cikur nuk e di që do. Nuk e di që do. Aha. Mu deklarova për ti në misionon. Deklarove për mua dhe dy ditë më bësh si dashurin pas Agnesës. Si dashuruar. Po që kemi Agnesë, unë nuk e kuptoj pëse... Po pëse bu si dashuruar më rëpur? Po nuk jemi dashuruar. Po që ja? Po si është kina folë. Unë e kom thonë edhe në emisionin e parë që më pëlqen. Okay, në dosene që i ka bosë më... Po më ato sene që nuk i ka bërë dhe me thëmë, nuk pëlqen, po ajde se po jap një shansë, ndoshta mund tjetë pak më ndryshe, po të mbaj dhe ty o krim dërko, se s'ka problem, të mbaj dhe ty, që të duken pak më interesant para publikut, po, nuk është po mbaj ato mbrapa dhe pas e bëjmë prap takimin bashkë të dy, hajde si arrojemi prap. Nuk është puna para publikut. Po ku? Nuk e di asë vetë. Unë se di që a që unë dashurit i mërë porë. Nuk e di. Varet edhe ç'a do nga jeta. Normal. Varet edhe ç'a do nga jeta, them. Po normal. Ndoshta s'ka ardhur fare për më gjithë ai gocë. Pse jo? S'm duket. Ti për çka ke ardhur? Kam ardhur për çefin tim. Po, për çef. Po. Vetëm për çefin. Qose përputhem me djalin mirë, qose s'përputhem. Me djalin. Prapë jam e lumtur. Ai djalë ajo më. Male kaq ditush. Po, po pyes, ajo më apo kush është? Ti duhet të të duam, ti je më i miri, ti e ti. Nuk thash jam më i mirë ose ta kesh pa tjetër të më duash. Thjesht po pyes. Unë se di që gjona është ke kalu një jetë, nuk e di si arritur. Nuk e di se qatë pëlqen. Nuk di asi gjë për ty. As ti për mua, edhe as nuk e interesuar ti tish. E vetë me debate që ne kemi, vetëm personi të tretë mes që mu së pëlqen fare t'i fusim. Mësej se nuk do, jam, nuk, nuk do të ketë person të tretë. Do të qëndrohen diku. Nuk dua kështu tresh ose trekënç, se s'm pëlqen fare. Të jem tresh o debate, zënka. Kështu mendoj dhe kështu do t'jetë shumë shpejt. Një mashkull që thot këto fjali, thot që në fillim, nuk e gjdor, se mërzitet për diçka, luan me tjetron dhe vjen prap të ka jo që kishte. Nuk luaj ma s'ku në kri, se thua është non-stop luaj. Qysh mu i me... Agnesa kot ato mesaje nuk ti qohi mbrëm. Mbrëm? Tje. Jo ke je pajtu me krin, jo këshu ju ashtu, të shau dhe të futi blok. Kur unë e di që m'ka, kur unë e di që m'ka qef një qun, edhe kur unë jam e di këtë tjetër, unë s'mun e m'ki shkruaj, se unë e di interesin ati ndaj meja. E shumë e thjeshtu, nuk e di sa vje që e di. Unë e ne sëri baj 30. Haroj nga njerë që e 31. Por që... Po më duke dhe mu vetja si kur për luaj. Sa nga një herë... Nuk e tjetë, më thënë... Duket vetja si kur jam njëri u më i keqë. Ma e blodhë? Nuk duha. A kripë, së për qanë? Se ti nuk e di që do më thënë kur dhëmë shpirti. E këtë të? Nuk duha, nuk... E të këtë? Nuk kam nevojë për dashuri kur jam keqe. Thjesht më ka ardhur mbajt hundës. Kush? Kush loja e gjitha? Po nuk luaj o kri, nuk luaj. Mund ka ardhur. Më gjykojnë, më shajnë, më thuaj, më thonë njerëzit që nuk e ke qef. Më shajnë për stilin që kam, më shajnë për tatuazhet, më shajnë etj etj. Edhe prapë sër prapë ja ku jam për balë teje. Po, dhe sa e vetëm ja gjithë që kur unë bëjt mua betë me ty, është që... Mirë, po am do ti mua, po am keqef.
Me thënë, ty nuk ti lërëson se si ndihem unë, se qa dua të them unë, se ku du me dalë unë, apo e tjere tjere. Thjesht, unë nuk pëlluaj, a kuptam, ta din gjithë tjere, unë nuk pëlluaj. Se nuk kam nerva, nuk kam nerva dhe mosh për të luajtur. Asun s'kam mosh për me lujt me dikon. Po jetë 31 vjeqe dhe dukesh. Nuk luaj unë, ti kështu me ndo, po nuk luaj. Ti akoma nuk e di se qa do mërë mburë. Dhe di se shpuna. Për të gjithë që ka ndodhë është fajim. Për qëfarë? Dhe së është fajit? Jo, edhe unë kështu me ndova në fillim, unë mundova. Pa dhune me përse dhe plot... Që ti përkushtoj një mashkulli, mundova të besoj impaktin e parë. Unë mundova që të mbaj një mashkull afër vetes, dhe atë ta bëjt ndjetë mirë, që t'i japë takim edhe mundësi për ta njohur, me që supozohet që dajmë kishtë e qef. Po të kam për që fund del kria e keqa që është futur kria në mes. Po të kam në qef o kria. Kur... Ti nuk e tja e shkënjur ndër njerë njët apo jo? Unë e shumë herë, jo njerë, po shumë herë. Duke dia të kalëndu në njerëzit apo jo, dhe nga njerë njerë ju detyrohet. Shumë herë. Bëjt sa zjedhe dhe sa gjyra që ndoshta janë shumë të rënda, por që i bëm për një arsye, a kupton. Dhe di si thëm nga njerë. Edhe po të humba ty si person. Nuk është se më dhëmë shpirtje. Nuk do më humbësh. Nuk është, jo, dy sekonda, nuk është. Okej, me e bërë. Jo, nuk do. Kështë do më lësh? Po, kështë do lërë. Deri kur? Deri kur të kemi interes për ta vendorën. Unë. Që ta dish nuk është shpirtje se do më dhëmbi, që po ndahem nga ty, ose nuk do më duash më ti, apo ti do shkosh ti x person tjetër. Më ka dhëmë shpirtje, kur më ka lënë ropët e mi, jo kur më lënë njerëzit që s'jam fare ropët e mi. Kështu që... Unë urej si është njerëzit që më shkënjejnë. Njerëzit që mundon, po. Shumë. Unë e di shumë mirë, të budohë. Unë nuk shtirëm dot edhe nuk luaj dot. Ti e di shumë mirë. Para s'kujt. Ta mundohem që... do të besoj. Po unë e di, thethe të brënda vetës time që unë s'do të besoj më kur. Sepse unë ta shqipërë dhejte me frikën që ti do mblesh dhe do këthesh prapte x person tjetër. Do mundohem të jem si më përpara, po e di që s'kam përqen si më përpara. Se me mëmë, e di shumë mirë se unë e di se qa bëjë dhe e di se qa dua. Një person që, një person për jo, një person për mendimin tim, fani se me grip. Një person për mendimin tim po gaboj një herë, do gaboj të rjetën e vetë. Nuk ndryshon. Njëri u për i gabima më... Ti më duke shmoasin nga të persona që akoma nuk je i ngohë për biles. Për shfarë si ndukur? Nuk je i ngohë për. Për? Nuk shumë duke shmoa. Për nuk shfarë? Nga, nuk ma ishtë nga mëndja ime. Unë nuk e di se si ta quaj të akimin të onë. Unë nuk është puna se nuk të kam qef. Edhe unë të kam qef o kri. Por që... Për mua karakteri një mashkulli. Dhe se sa qëndron ai te fjalët që thotë dhe sa burrë është, për mua vlen shumë. Për mua sikri nuk vlen sa i bukur je. Bukuria nuk është. Apo sa më do ti mua. Për mua janë ca detaje tjera që nuk mund t'i përshkruaj dot me fjalë. Nuk kam nevojë për një mashkull që të më ngopë. Nuk kam nevojë të vuajë jetën time se shumë kam vuajtur. Do unë kam vuajtur shumë. Nuk kam nevojë të jetoj me frikë dhe nuk kam nevojë për njerëz që më lënë në momenti kur atyre nuk i plotësojnë interesat. Unë s'të kam lënë o prej, asë nuk do të lënë. Për mua e lënë është, për mua e lënë është, qoftë edhe një shikim edhe qoftë një busjeshe për x person kur ti e di që ajtë ka qef. Unë nuk e di se do ishte reagimi jotë, që se unë do flirtoja me Gregun. Por që punë arë se unë e më shumë i drejtë dhe nuk luaj dotë. Po se nuk luaj. Dhe du me thonëm pëse shkruun me një person... Akoma ti, loja, akoma jo ti si person, nuk di traditat. Pa tradita? Shumë e thjesht mërbur. Personi tretë e rrath parash i tepërt. Dhe personi tjetër, kur ti e di që t'ka i qef, edhe i shkruan dhe ty të duket shumë normale, dhe duket si kur potalesh dhe ti me personin e tretë, gjenë ullë që i mashkull mund bëj. Që ose mua do më shkruaj një mashkull, që më ka i qef, si kur ku ta di unë nuk do të flasë fare për Greku një tjetër, edhe unë e di që a i më ka i qef, edhe unë të talë me atë të t'i shkruaj, apo ku ta di unë.
nuk ka zhgënim më të madh dhe nuk ka ulje më të keqe për mendimin tim. Njëtën gjë që po i bën asajt. Askujt asgjë si bëj. Askujt asgjë si bëj. Nuk besoj, hajde më mbush mua tani. Nuk besoj. Do besosh me kohë, do e shofësh. Do të dash mundësinë, zgjodha. Do të dash shansin e parë. Do ma falësh? Falja është shumë e thjeshtë. Po di se është e thjeshtë, po do ma falësh me zemër. Qëse do që të kërkoj falje kështu kot të kërkoj. Po jo me zemër do, jo. Qëse do të kërkoj falje kështu me zemër, nuk mund ta them sot. Kur do e thuash? Nuk e di. Për një mes që kuptoj, për dy javë, as dy javë si mbu, keni shpreh pëlqim, pa kufi për njëni tjetërin, keni përla, keni pas njërin mes, nuk po dini me zgjidhë, keni pas takimin e parë ma të zjartin, dytin të përla, si kuptoj, a krejtë një e jenë qështu, apo veç? Ju së në pi kontroloni këto emocione këto. Jo, rinja është dhe më keqë. Ka dhe më keqë se kaqë. He? Ka dhe më keqë se kaqë. Do bëhet mirë. Përse të do gjenë një rrugdalje dhe së do të ketë person tret ose tre këndsh. E i sigur? 1000%. A i besan? Me ko do e shof, vetë. Po këthejem në studio, po analizojmë këtë takim. Pas ka dhe kësi takime. Nuk di shka mi e thonë. As nuk du me analizu në atë në studio. Le ta vlerësojnë vetë publiku dhe le ta vlerësojnë kandidatet atë.